Porti i Durrësit dhe më i madhi në vend ka mbyllur të premten e fundit të qershorit një ditë pune mjaft intensive. Vetëm që atë premtes së fundit të muajt që lan pas, 7 anije me mallra dhe disa në pritje kanë fijuar punën në përpunimin e mallrave. Sipas të dhënave zyrtare të APD, dita e premte ka qenë mjaft e ngarkuar për sa i përket përpunimit të mallrave. 7 anije tregtare me 10.049 ton mallra ose 1.325 njësime kontenier, 3 anije të tjera me rreth 5.600 ton mallra ose 241 njësime kontenier kanë qenë në përpunim. 3 anije të tjera me 1.084 njësime kontenier kanë qenë në radon portuale. Një anije me 5.250 ton mallra në pritje ka qenë për orët në vijim, bën me dije APD.